Sot do të vazhdojmë me informacionet në lidhje me qelizën eukariote. Qeliza eukariote është një qelizë e plot me të gjitha organelat e saj dhe më evoluar se sa qeliza prokariote. Qelizat eukariote ndërtojnë të gjitha gjallësat e tjera përveç baktereve dhe cianobaktereve që i trajtuam në seancën e kaluar. Qeliza eukariote përmban organela, që janë struktura shumë të vogla të vendosura në brëndësi të citoplazmës së saj. Organelat mund të jenë pa membran, mund të jenë me membran një fishe, mund të jenë me membran dy fishe. Ne në këtë seancë do të trajtojmë organelat me membran dy fishe, të cilat janë bërthama, mitokondria dhe kloroplasti. Le të fillojmë sqarimin për secilën nga këto organela. Në këtë skem të thjesht, ne kemi paraqitur një qelizë shtazore, ku organela kryesore e saj është bërthama. E themi organela kryesore, sepse pa bërtham, qelizat nuk mund të jetojnë, nuk mund të kryejnë funksionet e tyre. Bërthama është vendosur afër qendrës së qelizës dhe rrethohet nga një membran dy fishe e pasur me pore, përmes të cilave qeliza shkëmben lënd midis bërthamës dhe citoplazmës. Në brëndësi të bërthamës, ndodhet lëngu që mbush atë, që quhet nukleoplazma. Në këtë lëng, ndodhen bërthamëzat, ose nukleolat, të cilat prodhojnë një lloj RNA-je, që është RNA-ja ribozomike. Në brëndësi të bërthamës, ndodhet materiali gjenetik, ADN-ja, e cila, së bashku me proteinat, formon kromatinën. Kromatina prodhon kromozomet, formon kromozomet, të cilat janë struktura të rëndësishme për qelizën. Gjithashtu, roli kryesor i bërthamës është që të ruaj dhe të tejqoj informacionin gjenetik të trashëgimisë, që është ADN-ja, një nga molekulat më të rëndësishme të qelizës, e cila drejton gjithë veprimtarinë e qelizës. Le të kalojmë të organela tjetër me membran dy fishe, që është mitokondria. Në një skem të thjeshtë që kemi bërë për mitokondrin, shohim që dhe kjo organel ka një membran me dy shtresa, ose me shtresë të dy fishtë, membrana e jashtme dhe membrana e brendshme. Dy membranat ndryshojnë nga njëra tjetra, jo vetëm nga përbërja kimike, por edhe nga funksioni që ato kanë. Masa që mbush mitokondrin është matriksi, një masë veshtullore, në të cilin zhvillohen reakcione të rëndësishme për qelizën. Membrana e brendshme e mitokondrisë formon rudhosje që quhen kreshta, në të cilat zhvillohen reakcione energjetike të qelizës. Mitokondria është një organel që gjendet në të gjitha qelizat eukariote, bimore dhe shtazore. Por, jo në qelizat prokariote. Roli kryesor i mitokondrisë është të kryej frymëmarrjen qelizore.
përmes të cilit qeliza zbërthen lëndët energjetike duke çliruar energji në formën e molekulave të ATP-s, që quhen moneda energjetike të qelizës. Në mungesë të frymëmarrjes qelizore, qeliza nuk mund të kryej funksionet e saj. Energjia është e domosdoshme për të kryer reaksionet biokimike të qelizës. Organela tjetër, me membranë dy fishe, është kloroplasti. Është një organel që gjendet vetëm në qelizat bimore dhe jo në qelizat shtazore. Edhe kloroplasti ka membranë dy fishe, membrana e jashtme dhe membrana e brendshme. Membrana e brendshme formon trastëza të mbushura me pigmentin klorofil, që është i domosdoshëm për kryerjen e procesit të fotosintezës. Kur këto trastëza vendosen njëra mbi tjetrën në formën e fishekëve të monedave, ato quhen granë. Masa veshtullore që mbush kloroplastin quhet stroma, në të cilën zhvillohen reaksionet e fotosintezës, të cilat do t'i shtjellojmë në seancat e mëvonshme.